i arsyet përse duhet të konsumoni presh, përfitimet shëndetësore. Konsumimi preshit për shumicën mund të mos jetë i pëlqyer për shkak të aromës jo të mirë që ai mbart, por sipas ekspertëve ka përfitime të mira shëndetësore. Sipas ekspertëve, konsumimi preshit që bën pjesë në familjen e qepës dhe të hudhrës ka edhe veti kuruese. Ja disa nga arsyet përse nuk duhet ta ndani preshin nga kuzhina. Janë të pasur me minerale, janë lehtësisht të tretshëm, rindërtojnë florën bakteriale të aparatit tretës, rimineralizojnë trupin në rast mungese, pastrojnë trupin, janë laksativ, pastrojnë dhe lubrifikojnë muret e aparatit tretës, kanë veti diuretike dhe antiseptike, është një aleat shumë i mirë për shëndetin kardiovaskular, shkatron kolesterolin e dëmshëm. Preshi kultivohet kryesisht në Azin e Vogël, ku ka dhe origjinën e vet, si dhe në shtetet e Pelgut të Mesdheut. Preshi freskët përmban shumë lëndë ushqimore me vlera të larta biologjike, fiziologjike, dietike, mjekësore për organizmin e njeriut. Preshi përmban proteina, lëndë të thatë, yndyrna, karbohidrate, celulozë, kripra minerale dhe në 1 kg presh të freskët përmban 490 kalori. Lëndët kryesore minerale të preshit janë kaliumi, natriumi, kalciumi, magnezi, hekuri, fosfori, siliciumi, klori, squfuri që i jep aromën dhe shijen karakteristike specifike në gatesa të ndryshme. Të mirat e preshit: preshi përmban më shumë sheqerna, karbohidrate se sa qepa. Preshi ashtu si dhe qepa përmban po ato lëndë që janë të nevojshme dhe të domosdoshme për ndërtimin dhe funksionimin normal të trupit të njeriut. Prandaj, ashtu si qepa dhe preshi futen në grupin kryesor të perimeve dhe zarzavateve që njeriu duhet të konsumoj për çdo ditë dhe për të gjithë jetën e tij. Preshi përmban më shumë vitamin C se sa qepa. Në 100 gram qep të njoma ose të freskta ka deri në 30 mg vitamin. Përgatitja dhe përdorimi. Preshi dhe gatesat e tij janë ushqimet bazë të njeriut me vlera të gjithanshme ushqimore, dietike dhe mjekësore. Këto produkte ushqimore shfrytëzohen nga njerëzit edhe si lëndë medikamentoze ose profilaksin, dietike dhe në mjekimin e shumë sëmundjeve të sistemit nervor qendror. Në arteriosklerozë dhe në gjithë moshën e tretë të thyer, në debulesë, dopsi, dhe në lodhjen fizike dhe psikike në intelektualët dhe zyrtarët me jetë sedentare, të cilët rinulur, në sëmundjet e sistemit kardiovaskular, hepatobiliar dhe urogenital, që shoqërohen me edema dhe në mbajtjen e ujit dhe lëngjeve të tepërta në hapësirat e organizmit, në fytyrë, në gjymtyrë, e të tjerë, sepse preshi ashtu si dhe qepa ka veti diuretik të theksuar dhe lehtëson përmirësimin e gjendje dhe lehtëson dhe përmirëson gjendjen e këtyre njerëzve. Preshi përmban shumë karbohidrate ose shiqerna, por edhe kripra, siliciumi. Ai rekomandohet si ushqim dietik mjekësor edhe në sëmundjet e aparatit respirator që shoqërohen me koll, gëlbaz dhe vështirësi respiracioni, sepse gatesat e preshit si ushqime dhe medikamente tregojnë veprimin emolient, ekspektorant ku zbusin kollën, nxisin eliminimin e gëlbazës dhe lehtësojnë dukshëm gjendjen e të sëmurve. Në këto raste gatesat, gjellët dhe lëngjet e preshit rekomandohet të konsumohen në gjendje të ngrohtë, përzier me pak gjalp, mjalt, vaj vegetal për shtim efikasiteti. Gatesat e preshit që përmbajnë më shumë glukozë se qepa, shfrytëzohen më shumë si lëndë ushqyese, dietike e mjekësore, edhe në sëmundjet e traktit tretës që shoqërohen me anoreksi, gazra kapsëk, si dhe me hiperfermentim në zorë, por edhe me vështirësi në tretjen dhe thithjen e ushqimeve të ndryshme, sepse glukoza nxit, shton dhe përshpejton peristaltikën e traktit tretës.